kategoria superiore për sezonin e ri merr formë. Shorti hedhur në Air Albania për të përcaktuar kalendarin ka zbardhur edhe javët e ndeshjeve dhe duelet pikante. 7 javët e para mund të cilësohen për ekipin Shkodran të Vllaznis, si duelet e Zjarrta, pasi Vllaznia do të jetë përballë ekipeve pretendente. E nis javën e parë të sezonit të ri futbollistik 2021-2022 në transfert me Laçin për të rikthyer të dytën në shtëpi, ku pret dursakët e Teutës. Në javën e tretë ulton në kryeqytet për të ndeshur me Partizanin, e më pas pret në Loroboriçi ekipin e Dinamos I rikthyer në elitën e futbollit. Java 6 I ka rezervuar përballjen me Verilindorët e Kuksit dhe mbyll në të 7-ën me klasikën e futbollit shqiptar ku pret në shtëpi Tiranën. Këtë vit do të jenë 3 derbi të kryeqytetit, pasi me rikthimin e Dinamos do të jenë 3 sfida derbi në një fazë që do të thotë se për 4 të tilla do të luhen 12 përballje mes 3 ekipeve kryeqytetase. Pa harruar që edhe derbi Shqipërisë Tirana-Vllaznia do të jetë një klasike për të mos u humbur. Ky është edhe kalendari plot I superiores, kur kujtojmë që kalendari është simetrik, që do të thotë se faza e dytë është si faza e ndeshjeve të kthimit dhe e treta sërish si faza e parë, e në fund e katërta njësoj si ajo e dyta. Kujtojmë që sezoni I ri nis me 11 shtator dhe përfundon në 22 maj të 2022-shit.